Nëse keni dëgjuar shpesh se celularët mund të shkaktojnë një sër sëmundjesh, rezatimi tyre është gjithashtu njëri prej shkaqeve të kancerit të tiroides. Deklarata vjen nga mjekët shqiptar, të cilët kanë realizuar një studim shkencor mbi sëmundjet e gjendrave endokrine. Sipas specialistëve, rastet me këtë tumor malign janë dyfishuar në 30 vjeçarin e fundit për disa arsye. Për fat keq, në kohën e sotme rezatimet janë të pranishme kudo. Ato janë pranishme në formën, po themi, të ekzaminimeve më të shpeshta që bëjnë pacientët, dhe njëkohësisht në një nivel e rezatimi që ekziston në atmosferë si pranie e përdorimit të qoftë edhe telefonave celular. Tu ka të bëjë shumë edhe shëndeti parsor, që duhet të nxisë shumë përdorimin e kripës së jodizuar tek popullata, sepse ky është një nga faktorët mbrojtës që na mbron nga kjo sëmundje. Kjo sëmundje rënd, sipas mjekëve, ndryshon nga shumica e tumoreve malinj, sepse në më shumë se 60% ky kancer prek moshat e reja. Në studimin ton, grup mosha më e prekur është nga 15 deri 55 vjeç. Studimi u bë publik në konferencën kombëtare të shkencave mjekësore, aktivitet gjatë të cilit u prezantuan një sër punime të ngjashme në fushën e mjekësisë.